Me pas pas, është pyetje diferencës. Deri sa për ty kish me qenë normale me pas diferencë në moshë me partnerën? Bravo, bre, që sa mirë geto përgjigje. E kush po të nal ti më përgjigje këta? Se si po fol? Jo mirë keq. Jo, unë e thash, unë e thash që du ma e du më. Jo, po kjo nuk ka përgjigje të mirë ose të keqe, kjo është aspekt personal qysh njeri e sheh jetën e vet. Qa është? Që edhe unë për shembull kisha pas qejf pak a shumë si Toni, që është diçka me konë nashta rreth moshës tem. Sa i ki ti? 27. Ose ma e re, 25. 25 është konë tamam kështu. Po dashnia s'pyet. E ma të madhe? Po, s'është konë problem. S'e kishe pas problem? Jo. I be, që, kur të flen shpirti, të flen shpirti, okej? A, që kë, Einsteini. Edhe Ibro s'i pëlqejnë ma të mëdha, ka na. Po, valla. Se në kështu me vjetë, a din si plak, tani kur po jenë fort, s'po muj me. E pse krejt meshkujve i pëlqejnë ma të mëdhaja femnat? Shumicës, jo krejt. A, unë s'e pota për femna. Sa vjeçar je ti, Ibro? Ha? Sa vjeçar je ti, Ibro? 27. 27. Po, qëre, e vogël e madhe. Buta ka fol. Po. Gjithsesi. Nice, nice, nice. Jo, ma nice is, po hajde. Po, Nice, nice. I be, rahat më konë, valla. Valla i bëllë mirë. S'kis. Shumë thonë gjithë. Ti me bien, Romani. La Romania. Da, dum, la, dum.